Në vit lidhje do tjetë trajneri i ri i Tiranës, si që raporton tashmë edhe vetë klubi Bardhë Blu. Ish futbolisti kryeqytetasve do të rikthehet në krye të skuadrës kampione të vendit duke hequr dorë nga kombëtarja U19, për të marrë vendin e lënë bosh nga Emanuel Egbo. Ish trajneri nigerian u shkarkua pas eliminimit nga Kupa e Shqipërisë, pas u mund nga Korabi me rezultatin 1-0. Dede pjesë e skuadrës së Tiranës si futbollist prej 11 sezonesh u prezantua përpara ekipit ditën e premte në seancën e tij të parë servitore. Se shihet Tirana që ka një grup shumë të mirë lojtarësh, është ndërtuar kjo skuadër për të vazhduar, për të mbrojtur titullin. Dhe në momentin që ajo histori që ndodhi dje në ndeshjen e kupës, më vuri në dilemë të madhe. Kur të kërkon Tirana, është e vështirë të thuash jo, unë nuk theva në shtëpinë time. Jam brenda ADN-s dhe me këtë marsh që kam, besoj që t'i jap një mbështetje dhe që të rriten sidomos elementeri, por mbi të gjitha do mendojmë për ekipin e parë dhe për të ardhmen sa më të mirë dhe suksesshëm. Kjo është era e tretë që Nevil Dede emërohet në krye të pankinës Bardhë Blu. Për herë të parë ajo emërua në vitin 2010, pas shkarkimit të Suleiman Starovës. Në atë kohë ishte zëvendës trajneri Skënderbeut me Shkëlqim Muçën, një drejtim që zgjati vetëm 4 muaj. Më pas në vitin 2013 rimori drejtimin e Bardhë Bluve pas largimit të Alban Tafajit. Edhe këtë herë drejtimi i Dedes në krye të Bardhë Bluve nuk zgjati asnjë vit, pasi u shkarkua pas 8 muajsh. Ndërkohë që tashmë në moshën 45 vjeçare Nevil Dede vjen me më shumë eksperiencë, pasi ka drejtuar dhe ekipin kombëtar U21. Gjithashtu ka provuar të drejtojë dhe skuadra si Laçi, Luftëtari, Kastrioti dhe Erzeni.